Pas 287 ditësh, Armando Broja është rikthyer në fush. Sulmuesi shqiptar nuk luajti titular në ndeshjen e sotme ndaj Aston Villës, por trajneri i bluve të Londrës, Pochettino e aktivizoi në minutën e 79. Broja mori vendin e Caicedos me shpresën për të ndryshuar fatin e ndeshjes. Por të Chelsea po luanin me një lojtar më pak pas ndëshkimit me karton të kuq të gusto, teksa rezultati ishte 1-0 në favor të miqve. Lojtari i kombëtares kishte pak kontakte me topin në ato minuta aktivizimi, teksa në vetëm një rast tentoi të driblonte dhe ja doli me sukses, megjithse dëshira për të shënuar bëri që goditja të ishte e gabuar. Gjithashtu Broja kishte edhe një shans të artë shënimi pas një krosimi nga goditja e dënimit, por gjuajtja përfundoi jashtë dhe u akordua pozicion jashtë lojës.